Zotë Thaçi, herën e fundit që kemi biseduar bashkë në studio, disi, unë jam e bindur që ju i kishte të qarta në kokën tuaj, por jo, për t'i thënë me zë e figurë, lëvizjet politike që do të bënit. Në këto çaste, jeni më i qartë, padyshim, edhe për ata që na ndjekin. Jeni pozicionuar dhe do doja në fakt të dija cilat janë pritshmëritë tuaja. Ne jemi pozicionuar në frontin evropian, ku bëjnë pjesë shumë parti politike dhe partia me madhe shqiptarëve të Maqedonisë, BDI-ja. Pak duket ndoshta e çuditshme për Shqipëri dhe opinionin jashtë Maqedonisë, pse ka shumë tension zgjedhjet e fundit në Maqedoninë e Veriut dhe pse nuk është ndonjë shtet shumë i madh. E para është nyja e stabilitetit të Ballkanit, Maqedonia. Po ashtu ne jemi në një proces paralel apo si ta quaj vëllëzëror me Shqipërinë drejt Bashkimit Evropian dhe procesi është i bllokuar për të thënë drejtën për shkak të Maqedonisë. Për shkak se kishim një opozit, kryesisht opozita Maqedonase, e cila blokoi aktin e fundit që do të deblokonte procesin e integrues ndryshimin e kushtetutës. Tensioni shumë u rrit për shkak edhe të ngjarjeve të viteve të fundit, agresioni i Rusisë në Ukrainë dhe tendenca edhe e Rusisë për të treguar forcën e vet apo ndikimin e vet edhe në Ballkan. Për fat keq, tensionimit të situatës në zgjedhjet në Maqedoni shumë i kontriboi javët e fundit edhe ndërhyje drejt për drejt Albin Kurtit, kryeministit Kosovës. Herët e fundit, kur biseduam, unë isha me shpresë, po dukeshte atëherë se dhe kam një qëndrim ndoshta të papjekur politik se ai nuk ndërhyj. Po ja, të fundit ditë të fundit duket qartas, saj në ndërhyn në mënyrë të drejt për drejt, dhe përveç që ishte tensionuar situata tek Maqedona si etnik, tash duket se është edhe situata tensionuar edhe tek shqiptarët. Pse është kaq shqetësues për ju ndërhyrja e Kurtit? Për shumë arsye, arsye e parë është se jep imazhin shumë negativ të Kosovës, e cila ka vështërsi të jashtëzakonshme, edhe në momentin që po flasim, në raportet me Serbinë, dhe e dyta nuk shohë në një arsye politike të ndërhyrjes. Leonit konstatoj se arsye është personale apo grupore, se po të kishtë në një arsye politike për të ndërhyrë, dhe duhesht të ndëgjëm se cila është platforma të cilën a i mbështet apo e sponsorizon. Dhe sot, dhe tani që po flasim, unë nuk kam dëgjuar as nga ai, as nga grupacionin të cilin ai pretendon të përkra, sa ta ka ndonjë program apo platformë tjetër të veçantë, të ndryshme, prej frontit evropian. Me zi presin, ata që nuk na duan të mirën, kryesisht Serbia, që të ne etiketojnë se ne vazhdojmë me planet e vjetra tona të ndërhyrjeve të ndryshme, apo të në thojza aktiviteteve të tona që nuk kanë të bëjnë me integrimin në Bashkimin Evropian. Është ndërhyrje shumë e keqe për shkak se brenda shqiptarëve të Maqedonisë fut një ndasi. Këtë më shpjegoni tani, sepse një person që na dëgjon dhe nuk e njeh politikën në Maqedoninë e Veriut, thotë, ok, ndërhyn Kurti, po ndërhyn për t'i dhënë një dorë, për t'i ndihmuar, për t'i bashkuar më tepër, për të rritur numrin e votave, për të rritur shanset e tyre, duke pasur parasysh që është kryeministri i Kosovës. Tani, ku e bën Kurti këtë ndasin që i dëmton palët shqiptare aty? A e bën të kundërtën, nuk hynë për t'i bashkuar, po e hynë për t'i ndarë. Si? Në momentin që po flasim, opozitën në thojzat të cilën ai e mbështet, gjasat i ka minimale që të konkuroj me frontin evropian. Për të kuptuar më drejt, këtu është vetëm një shpresë e vetme e tyre, besoj edhe e Kurtit që është shumë e gabim, shpresa e tyre është opozita Maqedonase, e cila ka program nacionalist dhe program që nuk parashen ndryshimet kushtetuese apo deblokimin e procesit integrues, do t'i merë ata si leck bashkëqeverisëse, dhe është një ofertë e cila nuk leqës është dinjitoze, po s'është edhe e mirë për të ardhmen e shqiptarëve. Po të vepronim kështu, atëherë do të kishim edhe ndërhyrje të qeverisë Shqipnisë kështu më radhë. Me një fakt, me një mënyrë, kjo është një mashtrim edhe vetë Kurtit për shkak se ne e dim të gjithë se e kemi takatin. Ne e dim të gjithë se sa mund Shqipëria, apo edhe Kosova,
të ndihmojnë shqiptarëve të Maqedonisë. Ne këtë proces mendoj se i kemi mbyll, që para 30 viteve nuk guxojmë të luajmë rolin e komandusit të njëni tjetrit, që është shumë negative. Ne kemi një proces komandus të gjithë bashkë, inkuadrimin NATO, fatmirësisht që arriti Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, besoj edhe Kosova, dhe integrimin në Bashkimin Evropian. Unë mendoj se ndërhyrja brutale e Kurtit ka arsye tjera, tërheqja e vëmendjes pej më sukseseve, më thoi za kapitalit që ka e në politikën e Kosovës, dhe tërheqja e vëmendjes për një momenti kur do duket se politika e ti kinëse në thoi za rezistencës, do të pësoj një fiasko dhe ai do të dorëzohet shumë shpejt dhe të gjitha ata që i mohonte, apo që i etiketonte për arsit e vetë, dhe që i ka pranuar. Cilin kandidat ose parti dëmton më shumë ndërhyrja e Kurtit? Asket. Vetëm dëmton imazhin e shqiptarë. Fitoria është e garantuar 2-1 dhe më shumë në raport me Fondin Evropian. Ju lutem nuk flas me stilin e propagandës të ulët. Momentalisht, po të doni që të kuptoni më mirë matematikisht, si që janë raportet në parlament, ne kemi 24 deputet, të tjerët kanë 3. Mund të merë në mend se nuk ka gjasa teorikë. O pse e bën atëre kur nuk bëhet dot faktor? Është e para kjo që e ka kompleksin që donë të dëshmojë madhështinë e vetë në raport me Shqipërinë, me qeverinë e Shqipërisë, dhe këtë e bën në mënyrën shumë banale. Ajo që thash praprakisht është tërheqja e vëmendjes prej Kosovës, dhe unë mendoj se atë e ndjek historia e gënjeshtrave kapitale të viteve të fundit. Mos të harojmë, kur të erdhi në pushtet dhe i fitoj votat me premtimin e Shqipënisë unike, ku do të bënin pjesë Shqipënia dhe Kosova. Ju lutëm të analizojmë, rezultati ti maksimal, komtar, shqiptar, nacional, është prishja totale e raporteve me Shqipërinë. Rezultati i arshëm është prishja e raporteve me shqiptarët e Maqedonisë, prishja e raporteve me aleatët tonë ndërkombëtarë, siç janë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, duken. Çdo ditë kemi vizita të ndërkombëtarëve që na paralajmërojnë për këtë. Dhe unë mendoj se gjuha e urrejtjes, etiketimeve, diskualifikime, duke filluar prej se bën ndoshta ai vetë direkt, po i ka lakejt përreth etiketimin e kryeministit shqiptar për afërsi me Vučićin apo me të tjerët, dhe kjo më banalja që ndodhi para dy ditëve, kandidatin tonë, Bujor Osmani, nxorën në një billboard në Mitrovic, në përshëndetje me ministrin jashtëm rus Lavrovin, se Bujor Osmani ishte vitin e kaluar udhëheqësi i OSBE-s, është vetëm një tentim për të fshehë trastin, liksin, dhe gjithë mashtrimin kapital që ka bënë në kohën e re. Unë mendoj se njërës të tilë dhe grupacionet të tila politike do të vetë mbytëm politikisht në Kosovë në zjedhë të arshme, qofshin ata tash shumë shpejt apo dhe më vonë. Në anën tjetër, po ashtu shoh një tendencë të shqiptarët dhe Maqedonisë që sidomos në pjesën e krahut tonë politik, ku bëjnë pjesë shumë parti politike, të kërkojnë një farë kundër përgjigje nga ana e qeverisë Shqipërisë apo politikës zyrtare e Shqipërisë. Mendoj se kjo është e panevojshme dhe mendoj se kjo është momenti që ne duhet dëshmojmë të gjithë bashku, dhe Shqipëria, dhe Kosova, dhe shqiptarë të Maqedonisë, dhe shqiptarë tjerë, që ne nuk kemi zgjedhur rrugë, nuk kemi rrugë të tjera alternative, nuk bëjmë politikë klandestine, nuk kemi qëllime të jo transparente. Qëllimi jonë i përbashkët është integrimi sa më i shpejt i këtyre shteteve tona, i këtyre vendeve tona në Bashkimin Evropian. Për sa kohë, në fakt, ju e cekët kur bëtë analizën për Kurtin dhe thatë erdi me idenë që përbashkoj Shqipërinë dhe Kosovën, kur në fakt situata është krejtë ndryshet, një këngjë bëtën tonë të bëtën Maqedoni. E ka bërë dhe në Shqipërinë, ndryshyre në zjedhje, duke marë pjesë që se pengon të po themi ligji, por ndoshta morali, do thoshit ju. Mori pjesë me vetë vendose, mori rezultatin që mori gjithë sësi. Në Maqedoni nuk është se po bën të njëjtën gjë, nuk po merr pjesë me vetvendosjen. Dhe kurse si nuk ka se si të ketë një projekt, siç e thoni, që nuk e shtjelloi. Tani unë dua të arrit të kuptoj vetëm një pikë. Po prandaj, edhe më keq se bën Maqedoni. Si është? Këndej paraqitet në publik është politik shizofrenike dhe hipokrizia e zakonshme. Kur është në vështërsi me amerikanët, del shku thotë unë nuk marr pjesë, nuk kam organizat, ndërsa në zonën zgjedhore që unë jam kandidat për deputet, kundër kandidati i drejtë për drejtë është i Albin Kurtit. Po?
po antari i këshillit përgjithshëm të vetëvendosës, i cili fotografohet, bile dhe mundohen të pikturohen njëni tjetrin pa ndërprerje. Kjo nuk është që është ndaluar, po unë po flas për një politikë klandestine që është negative dhe ndëshkueshme nga ana e aleatëve tonë. Në zona zgjedhore, cila jep më së shumti deputet shqiptar, mbi 50% ku bën pjesë edhe qyteti ku jetoj unë, Tetova, kandidati i zotit Kurti është kundër kandidati drejt për drejt i imi. Dhe ai në mënyrë të drejt për drejt e mbështet këtë kandidat. Dhe në mënyrë të drejt për drejt i lejon që thotë se është kandidati vetëvendos. Unë do të kisha preferuar transparencë më të madhe. Nëse vërtet zoti Kurti mendon se duhet kandidoj në Maqedoni apo në Tetov, ku qytetin ku jetoj unë është demokratike, transparente që i të paraqitet si kandidat. Mirë po, kjo ka kosto. Nëse zoti Kurti e fiton betejën elektorale, sigurisht që për mua nuk kupton përfundimin e karrierës politike. Por nëse unë e fitoj betejën elektorale në qytetin ku unë jetoj, ku i di hallet e njerëzve, ku e di çdo skajt të qytetit, çdo vështërsi, dhe ai flet me mendje madhësi të një romantike që ka të bëjë drejt për drejt me marksizmi, stalinizmin dhe putinizmi, unë e kam pa mundur që me te të komunikoj në mënyrë normale. Do të kishpe a preferuar, të kemi një debat publik, ku do që tjetë, me Zotin Kurti, dhe të sqarohen këto këtë shkuptime. Jo të paraqitesh publikisht para të huajve, Amerikanëve dhe Europianëve, se smerë pjesë, në onën tjetër të nëzisish një gjuhë të urrejtjes që e bartë prej njerëzve dhe vetë që i ka të komanduar, e ka bartë me kryeministrin Shqiptis, ta bartë edhe me liderët dhe drejtuesit e frontit evropian. Kjo është jo vetëm në aspektin moral, po edhe në aspektin politik, diçka që nuk shkon në politikën e në politikën moderne. Unë vetëm insistoj për më tepër transparencë. Në Shqipëri, besoni, asje kam shqetësimin minimal të rezultatit. Rezultati i tij në Maqedoninë e Veriut do të jetë edhe më i keq se sa në Shqipëri. Po të vetmi siklet që kam unë është kjo që ai me vendim me veprimet e tilla i vesh fajsi i Kosovës, fajsi të cilën nuk e ka Kosova. Me këto veprime, a i mendon se shqiptarët e Maqedonisë nuk e kanë nivelin e pjekurisë politike, mos të edhe më thellë, kulturore, se forca e ti dhe e Kosovës për të ndihmuar shqiptarët e Maqedonisë në raport me forcën e Amerikës dhe Evropës është zero, zero. Nuk jetojmë në shekullin 19 të romantizmit, ilimunizmit, të mashtrimit njerëzve. Me një fjalë, kjo është një mashtrim shumë i madh dhe unë kam besim të plotë se shqiptarët e Maqedonisë nuk do ta pranojnë këtë mashtrim. Shpjegoni vetëm një gjë. Nuk do më rinte pyetja se çfarë mendojnë edhe pjesëtarët e tjerë të ati asaj bashkësie apo koalicioni që ju keni, sepse kam përshtypjen është para shumë e njëjtë ideja, po nga kush ka mbështetje Albin Kurti? Nga ndonjë figurë politike, nga ndonjë parti politike? Ku ka gjetur çadrën e tij, po themi? Ka një grupim politik prej 4-5 deputetësh të cilët e quajnë veten opozitë dhe kanë qenë pjesë të qeverisjes herë pas herë këto 5-6 vitet e fundit. Unë ata i kuptoj se janë në gjendje të kërkëndjes, pa të ndim të ofendimi dhe isha të të mjerë, janë në gjendje të fështirë të rezultatit zgjedhor dhe tërësisht janë nështruar komandës staliniste të Albinit. Dhe i komandon, meren e moment, ju tjeni partia autonome dhe i të thotë barës si në listës, duhet të vendosni të partijës time. A i ka gjetë përkohësisht një shtrat ku mundohet të kultivoj mikrobin e një përçarje që u mundua ta kultivoj me Shqipërinë, por nuk do të ketë kur farë sukses. Nuk është ky shqetësimi. Shqetësimi është të damet që mund të shkaktohen të ardhmes Kosovës nga këto ndërhyrje për ne duken qesharake, po besoni se është shumë vështirë Londrës, Berlinit, Washingtonit, ti spjegoni këto lojrat provinciale tona se kush është i pari. Dhe mendoj se dëshira e ti që të matet me vendin e parë që ka Shqipnia, qeveria Shqipnisë, shqiptarët e Shqipnisë përgjithësi, është një lojë që nuk funksionon për ndërkombëtarët. Sa të ftoj Kurtin në debat publik kur të doj. Ku doj, cilat janë tre, po themi frazat kryesore që do i thoshit, tre mesazhet ose tre pikat që do donit të diskutonit me të në një debat?
Pa diskutime, e para është për nga gjithë kjo gjuhe urrejtjes apo prodhimi pseudo-argumenteve, pse unë jam bashkuar dhe renditur me një front me Zotin Ali Ahmeti, i cili është drejtus i ish gerilës shqiptare Macedoni. Do shta urrejtja i vjen për shkak se ai ka kontribu shumë me partinë vetë që ish drejtusën e luftës Kosovës ta kemi sot në Hagë, se nuk ka spjegim tjetër. Kjo mund tjetë vetëm personale. Dyta, pse ka që mashtrimi madh 3-4 vitit e fundit Kosovës me një patriotizm të rrejshëm, kur sot ne kemi të qartë se marveshja franco-gjermane që është pashtrua, pranuar prej ti, parashep përdorimin e dinarit sërbis në entin qarkullimit pagesor të bashkësisë komunave sërbe. Pse akuzat ndaj kandidatit tim, që unë e mbështes derin fund, Bujar Osmanit për president, sa i shefi OSB-s pas ka hartuar, falni, 9 apo 8 pika që qenë ka shumë negative për Kosovën. Cilët janë ato pika? Tërhekje në kryetarve shqiptar në zonat ku janë 98% pa i vetë, tash Albin Kurti, komisioni i ti, zgjedhor, organizoi referendumin që të shkarkohen. Pse kaq akuza ndaj kandidatit ton të Frontit Evropian, Bujar Osmanit, kur është e qartë se Albini do ta pranojë Zajdnicën, siç kishte ai dëshirë ta quaj, dhe unë e quaj Bashkinë e Komunave Serbe, ku të drejtat ekzekutive po sjetojmë ne të dy biologjikisht gjatë, bota shqiptare do të jetojë. Të drejtat ekzekutive që do të jepen Serbëve nga kjo rezistence budallakaft e Albinit këto 3 vite do të jenë shumë më të mëdha se të drejtat ekzekutive që ofronin Isa Mustafa dhe Hashim Thaçi kur ishin kryeministër. Dhe pyetja e fundit, për nga gjithë kjo dëshirë e madhe për të eksponuar me një pseudo-shqiptarizëm të rrenshëm, qoftë në raport me Shqipninë apo qoftë në raport me Maqedoninë e Veriut. Këto janë pyetje esenciale të cilat duhet të bisedojmë. Nëse ekzistojnë komplekse të historisë apo mungesës individuale të miat apo të ati gjatë ngjarjeve historike, është jo në duart tona që ne kemi lindë dhe jetojmë në këtë kohë. Mendoj se përgjithsinë e plotë për tensionimin e situatës të zgjedhjeve në Maqedoni e mban kryek put Albin Kurti dhe askush tjetër. Çfarë do të thotë për ju? Besoni, nuk kam vetë asnjë pretendim, nuk jam mundon një parti e fuqishme e madhe që pretendoj të marr pushtetin. Po jap liri vetës nga përvoja 30 vjeçare të konstatoj se ndërhyrja Albin Kurtit dhe e Rusis në zgjedhjet e Maqedonisë shkojnë paralelisht. Dami i kësaj ndërhyrje të Rusis apo të Albinit është paralel dhe i njëjtë. Dhe apeloj për herë të fundit, qoftë Kosova, qytetartë, akademikët, intelektualat, forcat opozitare, ta ndërpresin këtë veprim të rëndë me pasojat të mëdhaja për të ardhmen e Kosovës. Nuk ju flasë për ndonjë, si them, stres se mund të ketë debalansim të rezultatet zgjedhore. Absolutisht. Po në flasë për damet që mund të shkaktohen në të ardhmen në raport me avancimin dhe ecjen për para. Pse duket se i japë shumë hartë diskutimit? Do e sqaroj për Shqipninë. Fati i Shqipërisë, për fatë mirë timin, dhe ndoshta për fatë këtë qytetarëve Shqipënisë, se unë them, ishalla kur Shqipënia nuk e deblokon procesin dhe grus, pa Macedoninë. Pa Macedoninë, kjo nuk duket e kuptush. Fati i Shqipërisë, deblokimit procesin dhe grus, është i lidhën drejt për drejt me Macedoninë. Nëse Albini e mbështet variantën e Rusisë, Levicës, që është parti parlamentare anti-NATO dhe pro-Rusis dhe opozitës Macedonase, a e mbështetë rrugën e cile e dëmton edhe Shqipërinë, jo vetëm shqiptarët e Macedonisë, po dhe Shqipërinë. Gjërat janë shumë të qarta, nuk ka nevojë. Se do analist të thellë për ta kuptuar logjikën. Absolutisht. Dhe një fjali. Dhe ku është përparësia e deblokimit procesit të grusë? Më lejonit ta thjeshtësoj. Shtetet të cilat janë kandidat, e kanë status në kandidat në Bashkimin Evropian, marrin disa fonde për gjitha sferat e jetës.
në momentin që hapen zyrtarisht bisedimet, fondet për 11 herë shumë fishohen. Duke fillu prej bujqësis e deri te aspektet kulturora apo të tjera. Do rritesh e investimi. Absolutisht, absolutisht. Dhe mës të bëjmë shumë sforcim të narrativit politik se këtu bisedohet për gjërat pa dukshme. Gjërat janë të dukshme, obligimi kryesor i politikanëve, sidomos qeveritarëve, është një mirëqenje qytetarëve. Dhe ky proces, apo ky moment i hapjes zyrtare të negociatave është përmirësimi mirëqenjes qytetarëve tonë 11 herë më shumë, të qenë korrekt, që së varet vetëm pe qeverive aktuale që janë. Është një sukses bashkërisht që tentojmë të arrim, që është sukses edhe qeverive që kanë arë prej vitit 92, edhe kam fjallin prej kosë tranzicionit. Qëpar do të ndryshonte fitorja e Bujar Osmanit në politikën vendas atje? Kandidatura e Bujar Osmanit është një simbolik. Numrat nuk parashohin fitore, përshka këtë përqindjes shqiptarve. Me gjithate, fitorja Bujar Osmanit do të simbolizonte bashkimin, unitetin. Unë dhe Zotë Ahmeti kemi qenë në një betejë, ashtë zakonisht, për mos ta quajtë luftë, ashtë për politike dy decenjët e fundit, që nënkupton të nga dishmërin tonë, që t'i ulim sedrat, apo në Kosovë e thujnë qalamet tona, personale dhe grupore, dhe të shkojmë drejt bashkimit për momente shumë transishme, historike. Njëtën kohë do të nënkupton të fitorja e Bujar Osmanit edhe eliminimin e shpresës fundit Putinit edhe Talbinit, se mund të koketohet me politika tjera në Macedoninë e Veriut. Dhe treta, do të hapte rrugë që fronti evropian dhe Zoti Ahmeti në negociatat që do të bënte pas raundit parë zgjedhjeve presidenciale me partnerët tonë të mundshëm të bashkëqeverisjes, definitivisht hapnim edhe çështjen e zgjedhjes presidentit. Jo më në mënyrë të drejtpërdrejt, por në parlament ku mundësia është reale. Siç u zgjodh kryeministri i tanishëm që është shqiptar në parlament, ashtu mund zgjidhet edhe presidenti. Dhe definitivisht kjo forcë politike që është fronti evropian dhe ky potencial i fuqishëm i shqiptarëve të Maqedonisë do të shfrytëzohet si shtys, por mos thonë presion drejt faktorit politik Maqedon, se ne kemi një kërkes pas këtyre zgjedhjeve si kondicio sine qua non. Pa marrëveshje për ndryshimin e kushtetutës, nuk do të ngriten institucionet e reja të qeverisjes. Shumë mua më duket ndoshta, pse një kohë gjatë merrem me këtë punë, shumë e thjeshtë, 1 plus 1 bën 2. Nuk e pyeta pa qëllim për fitoren e Bujar Osmanit, sepse i di pritshmëritë që keni në aspektin e presidentit, por ju pritshmëri dhe me të drejtë për shkak të shifrave keni tek koalicioni që keni arritur. Çfarë projekti ka Fronti Evropian për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut? Projekti parë është kjo, me çdo kusht, me çdo sakrificë. Është betejë me qindra vjet, nuk është betejë vetëm e jonë, në kësaj gjenerate përfundimisht të etablohemi në civilizimin perëndimor. Kjo kur flitet për Shqipni duket pak e tepruar, ndoshta edhe anakronike, por s'është ashtu për shqiptarët e Maqedonisë. Ne jemi shqiptarët që jemi në thojza në margjinat të shoqërisë shqiptare dhe shumë jemi të rrezikuar nga tendencat e ndryshme asimiluese, nga tendencat e ndryshme të futjes së subkulturave të ndryshme, si që është orienti, si që janë rrymat të paqarta dhe të pa definuara islamike. Kjo është dhimbja e madhe, kjo është suksesi i madh. Më tutje, pas arritjes kësaj, unë mendoj se ne krijojmë një mundësi dhe një mbështetje dhe një aleancë me botën perëndimore që kërkesat tona të ngecura, se që jemi korrekt, që nuk janë realizuar ashtu si që duhet, dhe deri në fund, bashkërisht me ta të shtymë për para. Një ndër kërkesat kryesore tonat është që në kushtetutën e Maqedonisë, gjuha jonë mos quhet numër, po të jemi gjuha shqipe. Ne, PDSH-ja që unë drejtoj dhe BDI-ja, kemi një koalicion të fort, një koalicion që jemi marrë vesh të shtymë punë për para. Po ne vazhdojmë të kemi dallimet mes nesh.
BDI është qendër drejt majtës, ndërsa PDSH-ja qendër drejt djathtës, për të sqaruar opinionin. Ne më shumë preferojmë akte normative, juridike, ligje, kushtetut, ndërsa BDI-ja her pas here me të drejt preferon simbolikat, si çështja e kryeministrit, preferon aspektin shoqëror më shumë, aspektin e barazisë sociale, aspektin e mbrojtjes shëndetësore kështu me radhë. Unë mendoj se do të jemi në kombinim i mirë. BDI-ja është një forcë politike e cila e shtyn përpara procesin e integrimit drejt strukturave, tashmë ata antike i kemi, po drejt strukturës së Bashkimit Evropian, ndërsa PDSH-ja do të jetë një strukturë nacionale, parti nacionale e shqiptarëve, e cila do të jetë aty për herë, për të përkujtuar dhe për të këmbgulur, se pavarësisht se ne jetojmë me një shtet tjetër, ne jemi një zonë kulturore me Shqipërinë dhe Kosovën. A fitohen zgjedhje me premtime? Ju e thatë dhe unë nuk dua të ndryte pjesa që shqiptarve në Shqipërinë, ndoshta i duket si gjë jo normale, po atje tek ne është shumë e nevojshme kjo e gjuhës, apo gjitha ato që ju thatë. A fitohen zgjedhje me premtime të tilla, apo duhet përfshirë ekonomia, politikat që ndiqen, politika ndërkombëtare, integruese? Patjetër. Ju keni drejtë, po unë isha i kujdesshëm qëllimisht se këtë ne jemi në fushat zgjedhjeve presidenciale. Nuk dua të dukem jo korrekt dhe jo fair ndaj kandidatit tonë, ndaj kandidatit tim Bujar Osmanit. Unë besoj ju do të më jepni mundësinë që pas 10 ditëve. Patjetër, po. Po besoj kur të shtjelluar këtë. Patjetër, patjetër. Ne pas 10 ditëve kemi hapjen e fushatës zgjedhjeve parlamentare dhe sigurisht. Do ishte më fair për të gjithë. Po ashtu, nuk është. Ndoshta jo unë, po do të ketë edhe, do të jetë dikush tjetër i koalicionit tonë që do të shpjegoj edhe çështjen e aspektit të ekonomisë, edhe programin ekonomik, ekologjik e kështu me radhë. Për këtë arsye do t'ju lus për mirë kuptim, se çdo gjë që në Shqipëri nuk na ndodh shpesh. Çdo gjë që më shumë flas në këtë drejtim do duket se qëllimisht e injoroj kandidaturën e Bujar Osmanit. Për ne kandidatura e Bujar Osmanit për shqiptarët e Maqedonisë, për Frontin Evropian, për mua sekretar partije, është ajo rrugë e vërtet që e bën autobanin. E vërtet, për të ecë përpara kërkesat tona si parti politike dhe shqiptar. Dhe kjo është arsyeja që insistoj më shumë të flitet për do gjëne, o shumë kesh e kam dje vetën, sinqerisht jo the. Shumë kesh e kam dje vetën. Kur e kam pa se Albin Kurti është i gatshëm mënyrë kastlik të poshtër, të nxjerrë në Mitrovicë fotografinë e bujarit me ministrin e jashtëm të Rusisë dhe të bëjë një manipulim të këtill të fakteve, e kam pasë se jemi në një situatë shumë të vështirë dhe kjo situatë e tensionon situatë në zgjedhje në Maqedoni. Për këtë arsye, fundi apo mbyllja e kësaj interviste ime është sa më shumë qetësi shqiptarët e Maqedonisë. Rezultati është i garantuar, nuk ka kur farë shqetësimi. Sa më shumë qetësi nga ana e Shqipërisë. Nuk kemi nevojë, mos të shkuptohet, më thojë, që për implikim të Shqipërisë në vështësitë që i kemi ne. I dalim zot ne vetes dhe nuk i bëjmë dëm Shqipërisë. Edhe për Kosovën vlen e njëjta, i dalim ne zot vetes, dim t'i parashtrojmë kërkesat, ne ishim ata që e quajmë Maqedoninë drejt NATO-s, e pak jo pak subjektive, po është reale. Dhe unë dhe partia ime ishim që e menaxhuam në mënyrë të përsosur luftën e Kosovës në një kontribut të drejt për drejt me aleatët tonë ndërkombëtar dhe me Shqipërinë. Po pavarësisht çfarë qeverie ka qenë, duke qenë socialist, nuk po socialist. Keni eksperiencë dhe që jeni profesionist në atë që bëni, dallohet në tre pika. E para që kërkoni qetësinë, e dyta që nuk i ndryni kandidatit tuaj në të bërin fushat, dhe e treta që e dini se kur ishte fundi i intervistës. Faleminderit shumë.